Baku, Premier Liga Angleze absolutisht konsiderohet liga më e fortë. Dhe për ta mbyllur atë që folëm pak më parë, sa më shkruajnë nga Shkodra, ndiqemi shumë, ndiqet shumë. Dhe për momentin janë shitur 7000 bileta për nesër. 7000 bileta deri në momentin që flasim. Një shifër e lartë, mund të themi. Shumë, patjetër. Pavarësisht se ka ende shumë orë. Po, ka shumë orë deri nesër në 18:45. Ne do të jemi me syt nga Loro Borici sigurisht.